Të nderuar bashkëqytetar, të gjithë jemi të ndërgjeshëm për situatën e rëndë të investimeve dhe kujdesit të munguar të qeverisë së drejtuar nga Zoti Edi Rama në 4 vitet e shkuara dhe sot. Bashkia e Shkodrës, që për nga shtrirja territoriale është bashkia kryesore në vend, ka marrë investime sa për një ish komun. Në vend të investimeve që prisnim në Shkodër, zëvendës kryeministra e Shqipërisë, Zonja Mesi, premtoi për Shkodrën një burg dhe 400 gardian, si dhe numëroi projektet që deputetet e Lezhës kanë parashikuar për zonën e tyre. Ajo u impostua për diversion politik foshnjërak dhe në një sul ndaj drejtimit bashkiak të qytetit të Shkodrës, kur prioriteti ynë i përbashkët duhet të ishte e mira e qytetit ton Shkodrës. Bëjmë me dije se për buxhetin e vitit 2018 kërkojmë korrigjimin e tij të menjëhershëm dhe vlerësimin me prioritet të projekteve të paraqitura nga Bashkia Shkodër dhe njëkohësisht ndërhyrjen e dikastereve të posaçme për të bashkëpunuar me bashkinë. Në lidhje me këto projekte, bashkangjitur kemi dhe listën përkatëse. Qytetarët e Shkodrës duhet ta kenë të qartë se në qoftë se ky korrigjim nuk ndodh këto pakjavë, në listën e investimeve të qeverisë për bashkinë dhe për rajonin, bashkësia jonë do të vazhdojë të gjendet në një situatë të ngjashme me periudhën pararëndëse. Papunësia faktike do të vazhdojë të jetë mbi 40%, fëmijët tanë do të vazhdojnë të lënë vendin, kriminaliteti do të vazhdojë të rritet në mbështetjen e qeverisë, investimet e huaja do të mungojnë. Ju bëjmë thirrje që të bashkohemi të gjithë për të mbrojtur interesat e Shkodrës, e fëmijëve tanë, të ardhmës sonë dhe jetës së qetë në këto anë. Ky është një detyrim që ka qeveria për qytetarët e saj dhe nuk është çështje humori e një partie në qeveri. Kryeministër, po provokoni popullin e Shkodrës. Nëse ju nuk bindeni sot, atëherë do t'ju bindin bashkëqytetarët e mi. Ju faleminderit.